Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja ka thënë se mandati Olta Gjaçkës nuk është çështje mbyllur për kuvendin, teksa ka shtuar se do të presin opinionet e Komisionit Venecias. Le të themi, nuk është çështje e mbyllur për kuvendin e Shqipërisë. E kemi dërguar atje, siç kemi vepruar historikisht për gjatë gjithë tranzicionit ton, sa herë kemi pasur përplasje të tilla institucionale, jemi drejtuar Komisionit Venecias për të marrë një opinion miqësor dhe le të themi, të gjitha palët në Venecia kemi gjetur për herë dakordsinë dhe zgjidhjen. Opinionin e Komisionit Venecias dhe do të ketë një vendimmarrje të kuvendit. Le të themi, kuvendi i Shqipërisë është sovrani. Mbi kuvendin e Shqipërisë, kuvendi të Shqipërisë sovranit nuk mund të imponohet askush. Në një prononcim për gazetarët pas vendimit të Këshillit të Ministrave referuar bojkotit dhe tensioneve nga ana e opozitës, Manja ka thënë se hallet dhe sfidat e Shqipërisë nuk zgjidhen me mosbindje civile ndaj drejtësisë. Për të bërë me dije opinionit publik pozicionin e qeverisë shqiptare dhe shtetit shqiptar në raport me një rrugë pa kthim, është rruga e integrimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe sigurisht që kjo është sfidë për Shqipërinë, është sfidë për institucionet shqiptare. Shqiptarët kanë probleme të cilat kërkojnë zgjidhje dhe zgjidhjet vijnë me punë, vijnë me objektiva të qarta dhe nuk mendoj se ka një rrugë tjetër pa kthim përveç se kësaj rrugës që thash unë. Unë nuk mendoj se hallet dhe sfidat e Shqipërisë dhe shqiptarëve zgjidhen me mosbindje civile ndaj drejtësisë dhe nuk di forma të mosbindjes civile që shkojnë në dhunë jo verbale, por në dhunë fizike, dhe edhe me shkatrim dhe djegje. Kjo është rrugë pa kthim, është rrugë pa krye për ato që kanë marrë përsipër të bëjnë, por që kjo nuk i shërben as Shqipërisë dhe as shqiptarëve.